Bashkimet e Mallakastrës mungojnë mjediset e përshtatshme për të moshuarit. Ata vazhdojnë të mlidhen në një ambient me lagështi të amortizuar dhe me tualete të dëmtuara, që përdoren edhe nga punonjësit e ndërmarrjeve varëse apo kalimtar të rastësishëm. Një realitet që nuk përputhet me respekti minimal që kjo moshë meriton, kanë thënë të moshuarit. Në një kohë kur fondet për aktivitete festive dhe projekte të tjera gjenden, për të moshuarit nuk ka hapësirë dinjitose, pohojnë ata, ndërsa ndihen të lënë pas dore dhe akuzojnë drejt për drejt kryetarin e Bashkisë Mallakastër, Qerimi Ismailaj, i cili kujdesin për ta e rikthen vetëm në prag zgjedhjesh. Një jetë pune nuk shpërblehet me lagështi dhe neglizhencë, siç e tregon fakti, gjë e cila tregon qartë se s'ka vullnet, por vetëm premtime nga kryetari i Bashkisë Mallakastër, Qerimi Ismailaj. Në Balës nuk ka kujdes fare, sepse e patëm atje dhe në i mori agrokaplani, beri vetën e ti, dhe mëshina ka futi. Bej thirje kryetajt, Bashkisë të na bej strehim për betonistë. Mos kesh lagështi. Se u të rendisëm, qikoje. Në e marrin, në kërkojnë, në këta janë të parë, Qerimi me shumë të vjenë marë. Edhe i Graçajaku që bërë deputet, edhe po vje pune e kemi thene, kemi pru këtu, s'ka për asë një. Zero. E në një dhe deputet. Ta shi neve kemi këte, ja urdo bërë shikojë si e gjenë dy bërë. Me neve në ta ne ke punu kaj vite. Po e kemi dhe në votën? E kemi dhe në votës Ismailit. Punosh kaj vjete. E mos jesi vetë me i pensionitë turpë, Roshkoveci ka, Patozi ka, Fili ka. Ne ke punu kaj vite për këte, pensionistë. Edhe këtu se të ne këtu në bashkinë, që për pensionistë nuk ka dhe në asgjep i Qerimi Ismaili, i kemi vati ka qerë në bashki, e s'ka gjithë këto kushe kam, thot. A i do të gjithë kushe neve. E ka që me letë, me komunare bashkë ka që neve bashkë tu. Qa faqe kemi neve? Eri njërë kryetari bashkisë kujta me për trefi e mu lartë nga gjithë lartë, në ka dy, të bejnë punë, të bërë përshirë e farë. A i mu pramtojnë, a të benje dhe sënë përta. Pa tavolina, pa karrike, pa... Lakështira, pa një këtu të dere këtyre. Bashkë me kuna dhe bashkë. Nuk ka me keqë, se s'qimin e këtu. Na dimojnë, shdeshit në labdesë, kaqë. Që është e vëdalë? Kushtë janë shumë në vështira, kushtë që atë janë? Kushtë janë do për pensioniste? Me komunales. Ka lezet? Po të këtë tu pa i, këtaj bashkis, që i Ismailit, këtë tu, të lezet këtu, televizor. Falenderojnë, televizion e Apollon, që po vje për neve, pensionistat për këtore për neve, pensionistat. Kërkesat e tyre të qarta dhe publike kërkojnë angazhimin e Bashkisë Mallakastër për të gjetur një zgjidhje konkrete që sipas të moshuarve mund të jetë rikonstruksioni menjëhershëm i ambienteve ekzistuese ose vënë në dispozicion të një qendre të re funksionale për të moshuarit. Në të kundërt, ata paralajmërojnë se do të përshkallëzojnë reagimin përmes protestave dhe denoncimeve publike, sepse dinjiteti i moshës së tretë nuk është luks, por detyrim institucional i Bashkisë Mallakastër.